Përshëndetje, unë jam Miran Domi, docent në Institutin Kulinar Neranxi. Si shef, e di që përgatitja e një buljoni tradicional italian kërkon shumë kohë dhe eksperiencë dhe përkushtim. Po kur jam në kuzhinë dhe dua një shije autentike, e zgjidh menjëherë me Fondo Bruno nga Neranxi Buljon, gati për përdorim në restorante, për shefat profesionistë. Ky buljon ka ngjyrë të errët, pak kripë dhe është bazë perfekte për të krijuar salca të mrekullueshme për çdo lloj pjate me mish, rosto, ragu apo receta tradicionale e moderne, i thjeshtë dhe i shpejtë dhe gjithmonë i harmonizuar. Më lejon të ruaj kreativitetin në kuzhinë dhe të siguroj rezultate të përsosura. Doza që sugjeroj 55 deri në 80 gram produkt për 1 litër ujë, gjithmonë perfekte për shije të thella dhe natyrale. E provoni vetë dhe do të kuptoni pse është një nga sekretet e mia të përditshme në kuzhinë. E gjeni në çdo dyqan Neranxi për profesionistët e sektorit Horeca në paketimin 800 gram.